Në zemër të një prej pejsazheve më poetike të Shqipërisë, aty ku natyra e nderua në ritmin e saj të lashtë, u zhvillua edicioni i parë i Festivalit të Artit Bashkohor, i emërtuar Arti midis ëndrrës dhe realitetit. Një projekt kuratorial me vizion të qartë që synon të rishkruajë gjuhën e artit bashkohor, duke vendosur atë në dialog të drejtë për drejtë me kujtesën historike dhe shpirtin poetik të vendit. Qendra muzeore Dom Dremjeda, një hapësirë ngarkuar me histori dhe simbolik, shërbeu si mjedisi ideal për ekspozimin e instalacioneve artistike dhe veprave që sfidojnë kufit midis reales dhe imagjinares. Ne kishim fokus një nga godinat e qendrës muzeore, godinën ku mendohet që Mjeda ka shkruar ëndrrën e jetës, ta rikthenim në një qendër komunitare për zonën, për Vaun e Dejës, për individët që jetojnë, për komunitetin këtu. Pas pak muajsh pam që deri disi kishte interes dhe donim që njerëzit ta njihnin më nga afër qendrën muzeore Mjeda, por edhe veprimtarinë e Mjedës. Në total janë 20 artistë, janë të mediumeve të ndryshme, duke filluar piktura, grafika, instalacione tingullore, instalacione hapësinore, por kemi edhe performanca të ndryshme dhe muzikë. Të gjitha krijimet janë të inspiruar nga veprimtaria e Mjedës, duke u marrë me pjesën e poezisë, me pjesën e gjuhësisë, por edhe veprimtari të ndryshme që lidhen me figurën e Mjedës. Ne Mjedën e njohim për pjesën e poezisë dhe gjuhësisë, siç e përmenda, por ai ka qenë edhe një arkitekt shumë i zoti, ai është marrë edhe me pjesën e bujqësisë, domethënë ne donim ta shihnim Mjedën me atë larmishmërinë e veprimtarisë që ai ka kryer. Ideja ka qenë gjithmonë që si ta vizualizojmë ëndrrën e Mjedës, poezinë e Mjedës, sepse kemi parë që është një poezi e cila frymëzon dhe artistin kontemporan, për tema që ai ka trajtuar, që janë tema që i drejton njeriu në thelbin e tij ekzistencial, i drejton një shpresës natyrës dhe ka të gjitha elementet e një poezie bashkëkohore. Në këtë aspekt ne kemi dashur që të përfshijmë artistët e rinj mbi të gjitha, sidomos ata që janë të zonës të Shkodrës, të Lezhës, por kemi edhe artistë të ftuar të huaj nga Sardenja, të cilët na kanë ardhur për na nderuar, edhe është një aktivitet i cili në fund fare do të përcjellë një mesazh, mesazhin e shpresës, atë që edhe Mjeda e solli shumë vite më parë në shekullin e kaluar për të dhënë një shpresë që edhe për të evidentuar rolin e artit, rolin e intelektualit në këtë kohë që ne po jetojmë. Jonida Gjerri, artiste vizuale, ndau me publikun përvojat dhe frymëzimin pas krijimeve të saj, të cilat u mirëpriten si një zë autentik i brezit të ri të artistëve. Instalacioni është njëri, është ky tapeti këtu, është një rryp tapeti që është 45 cm me 17 metra dhe është qëndisur me fije floriri, me punuar me grep, alfabeti shqiptar. Është të bërë 2 herë, sepse dëshira ime ishte duke ardhur në një vend kaq të rëndësishëm, në një vend që ka shumë histori dhe ka shumë tradita, do të kisha dëshirë që të leja një pjesë të punës. Dhe ky do të ndahet përgjysmë dhe një alfabet do të qëndrojë këtu i dhuruar në muze, ndërsa tjetri pastaj është puna që unë do të marr. Ky aktivitet jo vetëm e rikthen kompleksin historik të Dom Dremjedës si një qendër të gjallë krijimtarie, por shënon edhe një hap të rëndësishëm drejt rigjallërimit të jetës kulturore në këtë zonë ku jetoi dhe ushtroi veprimtarinë e tij poeti i shuar Dom Dremjeda.